Kosovës, Kosovës sot në situaj. Kaq e di që je konciz i shkurt, ndaj edhe pyetjen po e bëj të tillë. Kjo si shpytje, kjo shkurt. Unë duhet të shtoj vetëm diçka duke qënë se diskutimin në panel është më, si tush, në formë muhabeti, po duhet që ndrojt të Ibrahim Rugova. Koha më e sukseshme e Kosovës në mardhënje ndërkomtare, si një subjekt, edhepse jo ende i njohur nga shumë shtete si një shtet i pavarur, por si një subjekt në tryez, ka qenë koha e të ashtu quajturit ekipi unitetit. Dhe Ibrahim Rugova, duke e parë me sytë e të sotmes, sepse thash dhe më parë, që është një figurë që sa më shumë kalon koha, aq më shumë bëhet e madhe dhe duket e paarritshme, nuk e shfrytëzoi personalitetin e tij ndërkombëtar, faktin që ishte i njeriu cili hapeshin dyert si person, edhe kur për Kosovën ata që prisnin dëgjonin për herë të parë ndoshta, për të bërë politikë të brëndshme me politikë në jashtë. Për kundrazi, në mënyrë shumë modeste, u ullë si një antar i një ekipi uniteti, ku të gjithë ishin barabartë. Dhe ajo ka qenë koha kur Kosova ka arritur sukseset e saj diplomatike dhe ka arritur ta mundi Serbinë në tavolinë.